the Faculty of Medicine of the University of Medicine of Chirano, acting through the Dean, appends to Professor Rifat Latifi the title of Honorary Professor of the Faculty of Medicine for his outstanding contribution to the development of medical science in Albania. Dean of the Faculty. Kjo është për profesorin për veprat e shkruara të tyre. Ta falenderoj përzemërsisht profesor Bajrami për kujdesin e tij, ndaj meje personalisht, edhe për vlerësimin e tij të lartë të punës që ne bashkërisht i bëjmë. Për mua kjo është titulli më i dashur, më i fuqishëm, më i respektueshëm që unë karrierën time si mjek, si kirurg, ndonjëherë do ta kem. Unë ju falenderoj përzemërsisht dhe ju premtoj se ashtu si deri më tash. Këtë qenia ime, fizike, intelektuale, do tjetë e detume nga Shqipëria. Dhe këtë që unë mujë me bo për mjekësinë shqiptare, të gjitha niveleve, pavarësisht cilit rajon, pavarësisht ku jemi, që ne ta bojmë Shqipërinë ashtu si që meritonë, ashtu si që duhet jetë. Ju falenderoj edhe një prezantim. Shumë faleminderit, profesor. Faleminderit.